إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. يا رب ما منصب كأمتي إن مستبرشارت mos të ketë përçarje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ju është plotësu kjo kërkesë, mirë po i është tregu një formulim: nëse dëshirojnë të mos përçahen, ata le të kapen për litarin e Allahut, ata le t'i bashkon xhamia, le t'i bashkon kiblja, le t'i bashkon Islami. Nëse ata ju përmbahen gjitha këtyre rregullave të fesë islame, ata do të jenë të unifikuar, ato do të jenë të bashkuar sikurse një trup, ashtu sikurse na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se besimtarët janë sikurse një trup. Nëse një gjymtyr e atij trupit e ndjen një dhimbje, do ta ndjen dhimbjen i gjithë trupit. Kështu duhet të jenë muslimanët. Vlerësimi Allahu që ja bën muslimanit në ditën kur do të dalim para Allahut subhanahu wa taala: inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin Allah yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se Allahu nuk ua shikon fizionominë e juaj, nuk ua shikon trupat e juaj, mirë po te Allahu vlerësohen veprimet e juaja dhe zemrat e juaja. Për atë arsye të nderuar vëllezër, ta kemi këtë ajet si model në jetën tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëshmon për neve të bëjmë veprat tona të mira, që të mundohemi të jemi musliman të denjë në rrugën e drejtë të Zotit, duke i unifikuar safet tona, duke u bashkërenditur njëri me tjetrin, duke pas falje dhe tolerancë ndaj njëri tjetrit. Këtë e kërkon Islami nëse dëshirojmë të jemi të shpëtuar në këtë dunja, edhe ta fitojmë fitoren e vërtet në ditën kur do dalim para Allahut subhanahu wa taala. Njerëzit në këtë dunja kanë suksese të ndryshme. Ai njëri fiton në biznes, ai tjetri fiton në ndonjë fushë të tjetër, mirë po kur dalim para Allahut, fitimtari i vërtet dhe i drejtë do të jetë ai i cili do të arrijë të shpëton zjarrin e xhenemit edhe do të futet në xhenet. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Allahu thot Kur'an, ai që ka arrijë të shpëton zjarrin e xhenemit edhe ka shkuar në xhenet, ai ka fituar. Ai është fitimtari i vërtet. Fitimtar në dunja ka të shumë. Sot je fitimtar në syrin e dikujt, mirë po syrin e dikujt tjetër, me kantarin e dikujt tjetër nuk je fitimtar. Kështu është dunjaja. Mirë po te Allahu subhanahu wa taala jemi fitimtar, ti bëjmë veprat tona, punët tona, që Allahu të jetë i kënaqur me neve. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.